Mjetet e kanë dalur punën. Ndonse autoriteti rrugor shqiptar njoftoi nisjen e riabilitimit të rrugës nga kthesa e Prezës deri në kthesën e Rinasit, në segmentin nga Vora në Fushkruj, këtu nuk po punohet. Megjithkëtë, qarkullimi për automjetet është bllokuar. Trafiku është devijuar në një tjetër segment. Ata që u thënë nga veriu në segmentin Shkodër Milot Fushkruj për në Tiranë dhe Durrës, vjojnë rrugën në drejtim të Kamzës. Makinat e vogla kthehen në Rinas. Kjo ka shkaktuar trafik për gjatë gjithë rrugës nga aeroporti drejt Vorës e Anas Jeltas. Se përsa kohë drejtuesit e automjeteve do të përballen me këtë situatë, ende nuk dihet. Autoriteti rrugor shqiptar nuk ka deklaruar një datë për përfundimin e punimeve në rrugën nga kthesa e Prezës deri në kthesën e Rinasit në segmentin nga Vora në Fushkruj. Qarkullimi për automjetet është bllokuar gjithashtu edhe në segmentin nga Preza në doganën e Tiranës. Dogana është aksesueshme për të gjitha llojet e mjeteve nga Vora.